أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojm të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta, siç meriton madhështia e Ti të falenderohet. O Zot, ynë Ty të lutemi, o Allah, na fal dhe na mëshiro, pa dyshim Ti je më i madhi falës. O Zot, ynë Ty të lutemi, na udhëzon në rrugën e drejtë, në dorën Tënde është udhëzimi dhe orientimi. O Zot, o dhuruesi mirësive dhe begative, na fal në mirësi pa fund këtë jetë dhe në jetën tjetër që është edhe më, që është e përjetshme dhe është ajo e cila do të mbetet pra në përjetësi. O Zot, Ty takon falënderimi dhe mirësia, Ti e dhuruesi i begative dhe mirësive. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu xhelleshanu, nuk ka zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç Ti. Siç dëshmojmë se i dashur jon Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahut. O Zot, dërgoj atij salavatet edhe selamet si më i miri njeri, ati familjes ti, shokve ti, dhe o Zot, fali dhe imshëroj gjithë ata besimtarë dhe besimtare që në ndjekin në rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Amin. Profeti alayhi salatu wassalam në një hadith që e transmeton Imam Muslimi nga Abu Hurere thot: Ahabbul biqai ila Allahi el mesajit. Vendet më dashura tek Allahu xhaleshanu janë xhamiat. Vendet më dashura tek Allahu xhaleshanu janë xhamit. Në të gjithë sipërfaqen e tokës, nëse do të kërkosh një vend që të jetë vendi më i mirë dhe më i begat dhe më i dashur tek Zoti krijuesi i gjithësisë, ato janë xhamit. Ndërsa në një transmetim tjetër e pyesin profetin alayhi salatu wasalam dhe i thon: O i dërguari i Allahut, cilat janë vendet më të mira dhe më të dashura tek Allahu xhaleshanu? Kush është vendi më i mirë sipërfaqen e tokës, me qëllimin që ne të mundohemi ta frekuentojmë atë vend dhe të jemi pjesë e vendeve të mira dhe jo të këqijave? I thot: Nuk e di, thot, po pyes Xhibrilin alayhi salam. Dhe pyet Xhibrilin alayhi salam, i thot: O Muhammed, thot, nuk e di, thot, po pyes Zotin e gjithësisë, krijuesin e gjithçkaje, të më njoftoj se kush janë vendet më të mira. E i thot Allahu xhelle xhelaluhu, thot: Khairu biqa'il ardi masajiduha wa khairu ahliha awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khuruja. Thot: Vendet më të mira në të gjithë sipërfaqen e tokës janë xhamit, janë faltoret e Allahu xhelleshanu. Dhe më të mirët prej atyre që janë pra frekuentues të këtyre vendeve janë ata cilët vinë më herët dhe shkëputen prej saj më vonë ose rrinë më gjatë në to. Prandaj, për gëzim për të gjithë ata cilët frekuentojnë xhamit e Allahu xhaleshanu duke e ditë se janë në vendet më të mira. Madje për gëzim edhe për të gjithë vëllezërit edhe motrat që në këto momente, jo vetëm xhamin ton, por në çdo xhamin sipërfaqen e tokës, kanë ardhur që të falin namazin edhe të përmendin Allahun edhe të marrin porositë e fesë islame. Namazi
ka një pozitë shumë të lartë tek Allahu xhelle xhelaluhu, ky namaz që falet në këto xhamia. Se ka njerëz që vinë në xhami mundet me qëllime të ndryshme, por sa i cili vjen me qëllimin e lartë që të përmendi Allahun për atë cilin është ndërtuar dhe është kriju xhamia. Me njetin që me përmendë Allahun Gjeleshanu me u falë Zotit, edhe me i kërku ati mbirësie dhe begati, edhe ti kërkoj ati që ti fali mëkatet edhe ti pendohet Zotit madhë, kjo është një nga veprat më të mira dhe më dashura të Allahun Gjeleshanu. Ndërsa në hadith tjetër, profeti Alehi Salatu e Selam thot se Allahun Gjeleshanu hu e ka me hak që t'i nderoj ata cilët pra vinë për ta vizitu shtëpinë Allahu Gjeleshanuhu. Pra ndaj përgzime pa fund për ata cilët vinë që t'falen në gjamite Allahu Gjeleshanuhu. Me gjithë se kanë pas agend, me gjithë se kanë pas pun të tjera, me gjithë se kanë pas biznesin, me gjithë se kanë pas shumë e shumë preokupime tjera, i kanë lënë që të gjitha vetëm me falë namazin për Allahu Gjeleshanuhu me arë pra në një shpi, prej shpijave të Allahu Gjeleshanuhu. Kanë qenë njerëzit e mdhenjë të islamit, njerëzit e mdhenjë të historisë njerëzimit, profetet e Allahut, njerëzit që jo vetëm kanë pas misionin e madhë dhe kanë udhëzu njerëzimin, po edhe kanë udhëheqë, por edhe kanë pas preokupimet më të mdhaja që mund t'i ketë një njeri pra në këtë jetë, e me gjitha të e kanë falë namazin, regullisht edhe namazin, nuk i ka pengua ta që të kryen më së miri punët e tjera dhe obligimet e tjera, çfarë do qofshin ato qoftë të dynjas, qoftë ahiretit. Po të shikosh në Kur'anin famlart, Allahu Gjeleshanuhu, kër e përmendi Ibrahimin alayhi salam, profetin e madh, thotë Rabbi, i gjalni muqima salati wa min dhurrijeti, i lutet Allahu Gjeleshanuhu Ibrahimi alayhi salam dhe i thotë, o Zot, më bëj mua falës të regull të namazit, gjithashtu edhe pasarësit e mi. Ndërsa për profetin Ismail, të regoni madhi Zot duke lafdruar në Kur'anin famlart, wa kana je'muru ehlehu bis salati wa zekati, wa kana inda rabbihi mërdia. A i thot e urdhron të familjen e ti, nëzist të familjen e ti që të falë të namazin dhe të jep të zekatin. E pa dyshim, Allahu Gjeleshanu pra ishte i knaqur me ta. Për Isain alayhi salam tregoi Allahu xhaleshanu qartë azin Kur'anin famlar dhe tha: "Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya." Kur i foli popullit i tij që në momentin që ishte ndjep dhe Zoti bëri mrekulli, i tha një porosi shumë të madhe që e kishte prej krijuesit gjithësisë prej Allahu xhaleshanu, të gjithë njerëzve dhe mbeti është shkruar në histori dhe mbeti është shkruar në Kur'an. E i madhi Zot mua më porositi me namaz dhe me zakat. E ka porosit vetë Zoti me namazë dhe me zekat. Gjithashtu për Muhammedin alayhi salatu wassalam, i madhi Zot e porositin Kur'anin famlart në më shumë se një ajet dhe i tha: "Aqimis salate li duluki shamsi ila ghasaqil leili wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda." Falë namazin në mëngjes dhe gjatë ditës dhe në mbrëmje. Gjithashtu në ajet tjetër i thot Allahu Gjeleshanuhu: "Aqimis salate tarafej an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at." Falë namazin në dy anët e ditës, pra në fillimin dhe në mbarimin e ditës, gjithashtu edhe gjatë natës, se me të vërtet veprat e mira, siç është edhe namazi prej tyre nga kryesoret, i fshin veprat e këqija. Ky është përkujtim për ata cilët duan përkujtim prej Allahu Gjeleshanuhu. Ndërsa për besimtarët, i madhi Zot i tha: "Wa aqimu salata wa atu zekata wa rka'u ma rrakiin." Dhe faleni namazin, jepeni edhe zekatin, dhe juve thot bini në ruku dhe përkuljuni Allahu Gjeleshanu bashkë me ata cilët bini në ruku dhe i përkuljen të madhit Zot për Allahu Gjeleshanuhu. Pse gjithë kjo? Pse gjithë to ajete që flasin për faljen për namazin? Pse gjithë to ajete që i nxisin jo vetëm profetët e Allahut Xhaleshanu që kanë qenë shumë të rregullt, por edhe besimtarët i nxisin për faljen e namazit? Sepse namazi është shpëtim. Namazi është shpëtim në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Me të vërtetë kanë shpëtuar besimtarët ata të cilët janë të ndrojtur edhe janë të përqendruar në namazin e tyre. Gjithashtu namazi është zgjidhje problemesh, falja është zgjidhje problemesh, është
është rrugëzgjidhje edhe është mbyllje e sikleteve që ka njeriu në këtë jetë. Allahu xhaleshanuhu e thot qartazi në Kur'anin famlar dhe neve na porositi që në momentin që kemi vështirësi wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Dhe juve thot Allahu xhaleshanuhu ndihmoni në kryerjen e nevojave tuaja dhe në tej kalimin e vështirësive dhe problemeve që keni në jetë me durim edhe me namaz, me durim edhe me falje. Me të vërtetë ajo është shumë e rëndë për ata cilët pra nuk janë të devotshëm, përveç se për devotshmit, edhe përveç se ata që janë përkushtuar prej Allah, për Allahun xheleshanu, për ata nuk është e rëndë dhe nuk është as pak e vështirë. Namazi është ruajtje nga veprat e urryera, nga veprat e këqija, të cilat neve na largojnë nga Allahu, të cilat neve na përftojnë hidhërimin ose urrejtjen e njerëzve. Allahu xheleshanu thot inna salate tanhanil fahsha'i wal munkar. Me të vërtet falja që ju e bëni ju ndalon juve nga veprat e urryera dhe nga veprat e fliqura. Kanë përmend se në kohën e profetit alayhi salatu wassalam ishte një djalë i cili falte namaz, por gjithashtu bënte edhe vepra të cilat ishin të turpshme, ishin të urryera tek njerëzit. Ishin vepra të cilat janë ndaluara pra mëkate. I thon profetit alayhi salatu wassalam dhe ja tregojnë pra që kështu është një rast, një djalosh i cili falet, falet rregullisht por bën edhe vepra të urryera. I thot profeti alayhi salatu wassalam, nuk ka mundësi thot që namazi thot shkoj bashkë në jetën e njeriu me veprat e këqija, ose do të lej namazin ose do të lej veprat e këqija. Pra e i thot profeti alayhi salatu wassalam, ka shumë mundësi që nëse është i rregullt me namazin e tij, ai do të largohet nga veprat e këqija dhe nga veprat e urryera. Ku ka më mirë se sa prindi ta mësoj fëmijën e tij që të fali namazin dhe ta nxisi që të jetë i rregullt në faljen e namazit në kohën e vet. Do t'ja shohim mirësinë edhe bereqetin në këtë jetë, qoftë në jetën e tij personale pra tek fëmia, se do të bëhet, pra do të ndikoj pozitivisht dhe do të bëhet njëri i shembullor. Gjithashtu do ta shohim mirësinë edhe tek respekti ndaj prindit të tij pra ndaj vetvetes. Falja është lidhje midis robit edhe midis Allahu xhaleshanuhu, lidhje shumë e fortë. Lidhje drejt për drejt pa ndërmjetës. Ti mundesh, ti lutesh Zotit dhe ti falesh Allahu xhaleshanuhu. Dhe është një nga dalluesit të cilët e dallojnë besimtarin nga mos besimtari. Me të vërtet, dallimi, thot profeti alayhi salatu wassalam, midis besimtarit edhe midis mos besimtarit është namazi. Ti e shef dikë që falet edhe thua ky është besimtar, ndërsa dikë që nuk e shef duke u fal nuk e din a është besimtar apo nuk është besimtar. Prandaj thot ai i cili e fal namazin është besimtar, ai i cili nuk e fal namazin ai thot del nga rrethi i besimit. Prandaj pesha e namazit ose e faljes në islam është shumë e madhe. Pozita e saj tek Allahu xhaleshanuhu është shumë e lartë. Kush e kryen atë pra faljen, do ta shpërblej vetë Allahu xhaleshanuhu. Në hadith vërtet profeti alayhi salatu wassalam neve na tregon edhe na thot se ka njerëz të cilët vjedhin. Ka njerëz të cilët vjedhin. Por vjedhja më e keqe që mund të bëjë njeriu është vjedhja në namazin e tij. Si mund të jetë vjedhja në namazin tënd, pra ti ke ardhur me u fal. Si mundesh ti të vjedhësh nga namazi jot ndërkohë që do me u fal për Allahun xhaleshanuhu. I thot profeti alayhi salatu wasalam shokve eswa un nasi sariqatan alladhi yasriqu min salati. Më i keqi hajdut i cili mund të vjedhë diçka është ai i cili vjedh nga namazi i tij. I thon si mund ndodhi kjo i dërguari i Allahut. Thot është ai i cili nuk i jep hakun namazit pra në lëvizjet, edhe në lutjet, edhe në ritualet ose në formën e namazit. Kjo është ajo e cila thuhet për atë cilin falet edhe lën mangut nga forma e namazit. Falet shpejt e shpejt sikur e ka diçka sa ta heqi qafë edhe me e kalu, ose falet sa për sy e faqe, ose nuk i jep hakun lëvizjeve edhe atyre formave të namazit, siç e ka fal profeti alayhi salatu wassalam dhe siç e kanë fal shokët e profetit, ata cilët na e mësuan dhe na e përcollën neve fen. E prandaj del detyrë për gjithë secilin prej nesh i cili nuk është në dijen e namazit ose nuk din gjërat bazë në kryerjen e namazit,
Të mësoj aj sa ti duhet për ta falë namazin në regull, të pak të në pra tjetë në regull me Allahun Gjellëshanuhum. E qëfar mund thuhet për atë cilin nuk falet fare? Qëfar mund thuhet për atë cilin nuk falet fare, kur ai që falet vidh ka nga namazi ti dhe quhet hajduti me i keq? Qëfar mund thuhet për atë cilin nuk ka namaz fare Zotin arujt? E Buhurejre, radiallahu anhu, Zoti qofti knaqër me të, tek Imam Bukhariu dhe Muslimi, tregohet se hyri në xhami një person dhe filloi të falej. Filloi të falej në xhami. E profeti alayhi salatu wassalam i thot: "Kthehu", thot, "dhe falu sepse nuk je falur." Atëherë kthehet që të falet prap nga fillimi. E fal edhe një herë namazin nga fillimi ashtu siç dinte ta falte dhe i thot përsëri profeti alayhi salatu wassalam, i thot: "Kthehu prap, thot, falesh se nuk je falur." I thot o i dërguar i Allahut: "Un kaq di dhe ky është namazi që un di të fal. Nuk di tjetër përveç kësaj që fal, o i dërguar i Allahut. Sikur dija më mirë do ta falja edhe më mirë, edhe më mirë, po kjo është forma e namazit që un di." Atëherë profeti alayhi salatu wassalam e merr me butësinë e tij si një mësues shembullor dhe një edukues shumë shumë i mirë dhe mëson që në momentin që do të falësh namazin, atëherë thot merr tekbirin fillestar, thuaj Allahu Ekber. Dhe kur të hysh në namaz, pastaj thot vazhdoj, thot dhe këndo, thot surën El Fatiha dhe këndo aq sa të mundsoj ty Allahu Xheleshanuhu ose aq sa din prej Kur'anit. Pastaj thot të biesh në ruku dhe të qëndrosh një farë kohë në ruku. Jo direkt sa të bish në ruku, pa thonë akoma Subhane Rabbil Adhim, edhe të ngrejesh direkt edhe të vazhdosh do me thonë me një shpejtësim aramense. Por t'i japësh hakun, drejtohu në lëvizet e tuja dhe qetësohu pra, dhe bëj lutjet të cilat janë të përcaktuara në çdo lëvizje të namazit. Transmetohet në hadith se profeti alayhi salatu wassalam ka thonë: "Ai i cili përqendrohet në namaz dhe e fal namazin me vëmendje dhe me kujdes, madje në kohën e vet, pra siç e ka kohën namazit përcaktuar, inna salate kanet alel mu'minina kitaben mawquta." Me të vërtetë, pra falja është e përcaktuar për besimtarët në një kohë të përcaktuar, siç e ka përcaktuar Allahu Xheleshanu. Atëherë, ky person, thot profeti alayhi salatu wassalam, namazi i tij do të jetë dritë dhe argument për të ditën e gjykimit. Dhe në ditën që do të dali për para Allahu Xheleshanuhu, namazi do t'i thot ati për falja e ti do t'i shfaqet, edhe do t'i thot: "Hafidhek Allahu kema hafidh të ni." Të rujt Allahu ty ashtu si që më rujt edhe ti mu, si që kujdes edhe ti për mu, edhe si që tregove pra i përkushtuar ndaj Allahu Xheleshanuhu me namaz. Ndërsa i cili han hakun, a i cili nuk tregon kujdes, a i cili nuk është i përqendruar dhe nuk është i vëmendshëm gjatë faljes e namazit, atëherë namazi i tij nuk do të jetë as dritë, pra as nur dhe as argument në ditën e gjykimit për të. Madje do t'i mbështillet si një robë vjetruar dhe do t'i hidhet për fytyrë dhe do t'i thotë namazi: "Bayyaka Allahu kama dayyatani." Ty thot të humbet Allahu ashtu siç më humbet i mua dhe nuk tregove kujdes ndaj meje. Imam Ahmedi në një hadith vërtet, edhe Imam Tabaraniu, gjithashtu edhe Ibn Hibani, transmetojnë se profeti alayhi salatu wassalam një ditë ju foli shokëve të tij për namazin, pra për kryerjen e faljes. Dhe i tha: "Men hafadha alayha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm al-qiyamah." Ai i cili tregon kujdes për namazin, do të jetë për të dritë, do të jetë për të argument dhe do të jetë shpëtim ditën e gjykimit. Ndërsa ai i cili nuk tregon kujdes për namazin, nuk do të jetë për të as dritë dhe as argument, pra që të jetë në favor të ti dhe as nuk do të jetë shpëtim për të në ditën e gjykimit. Do të mjafton të ky si hadith që neve ta mbyllim fjalët tonë pra për namazin dhe për rëndësinë e namazit. Prandaj gjithë secili prej besimtarëve dhe prej besimtarëve që ka pra pak frikë ndaj Allahut Xheleshanu, që ka pak devotshmëri, që ka pak dashuri për të madhin Zot, pa dyshim për këtë vepër që është kaq e madhe siç është namazi, do të kushtonte rëndësi të veçantë. Zoti na falte dhe Zoti na rujt. Amin.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Si shtregon profeti alayhi salatu wassalam në hadith vërtet në më shumë se një transmetim thot gjëja e parë për cilën do të pyetet njeriu ditën që do dali përpara Zotit dhe do t'japi llogari e para fare nga veprat e tij është namazi. Është falja që ka bërë njeriu pranë këtij jetë dhe ne kemi obligim që të falemi për Allahun xheleshanuhu. Jo se ka nevojë madh i Zot për faljen tonë absolutisht, ajo është për ne. Dhe kur të pyetemi, do pyetemi ne, a kemi kryer namazin apo se kemi kryer namazin. Dhe ne thamë mirësi, disa prej mirësive të namazit, e mirësitë e namazit që i kthehen robit janë të shumta pra, janë të shumta pa numër. E ditën e gjykimit kur dalësh përpara Allahut xheleshanu, gjëja e parë për cilën do të pyetesh para Zotit, do të jetë namazi yt, do të jetë falja jote. E nëse do të jetë pra e suksesshme, thot profeti alayhi salatu wasalam, nëse do të dali mirë pyetja ndaj namazit ose llogaria ndaj namazit, atëherë edhe veprat e tjera do të dalin mirë dhe llogaria për veprat e tjera ka shumë mundësi që të dalë mirë. Shumë njerëz mbajnë shpresë tek veprat të cilat i bëjnë. Ka shumë vepra të mira me të cilat ne mund t'i afrohemi Allahut xheleshanu. Është sadakaja, është leximi i Kuranit, është ndihmesa ndaj tjerëve, është frika ndaj Zotit, janë të gjitha vepra të ndryshme të cilat mund t'i bëjë njeriu prej veprave që kanë të bëjnë drejt për drejtë me Allahun ose raport me njerëzit, veprat humane dhe sociale. Por se neve na mëson profeti alayhi salatu wassalam se e para e cila është si peshore për të gjithë veprat e tjera. E nëse donë që edhe veprat e tjera të dalin mire dhe tjenë pranume shëndosh të Allahu xheleshanu, atëherë ruaj namazin tatë edhe kushto rëndësi edhe për kushtim ndaj namazit tonë. E nëse do dali keq llogaria për namazin, thot profeti alayhi salatu wassalam, atëherë dije vllajime dhe motra ime se nuk do të jetë mirë edhe llogaria për të gjithë veprat e tjera. Prandaj edhe i madhi Zot, duke e ditë më së miri ai i cili krijoi gjithçka, dobin që ka njeriu nga namazi dhe mirësinë që ka prej tij, nuk e la thjesht me zgjedhje që kush doj let falet, kush doj mos falet, por e bëri obligim namazin dhe madje e vuri shtyllën e dytë islamit mbas besimit në Allahun xheleshanu. Pasi beson Allahun xhelle xhelaluhu, i falësh të madhit Zot, pra në shenjë falënderimi, në shenjë mirënjohje, në shenjë dashurie, gjithashtu edhe në shenjë frike, edhe në shenjë shpresë tek Allahu xhelle xhelaluhu. Elus të madhin Zot që të na falje, të na mëshiroj. Amin. O Zoti ynë, ty të luhet, në ty të lutem, o dëgjues, o shikues, o i gjithdijshëm. Ty të lutem të na falësh dhe na mëshirosh, ti që di gjendjen tonë të dukshmen dhe të padukshmen. Rregulloj zemrat edhe shpirtrat tan, rregullo edhe të dukshmen tonë, o Allah. O Zot, ty të lutem, o Allah, të na rrisësh në devotshmërinë. Dhe të në bësh për ne prej njerëzve të devotshëm, në bësh ne prej besimtarve të mirë, o Zot, ty të lutem, jo Allah, që neve të në largosh nga e keqa, nga vesit, në largosh nga ato gjërat cilat, neve në largojnë distancën, midis nesh edhe midis teje, neve në bëjnë të urryer të këty, o Zot, në largoh prej këtyre veprave, o Zot, ty të lutem, jo Allah, në shto neve dashurin për ty, në shto dashurin për njerëzit që ti i do dhe për ato veprat të cilat në bëjnë neve të dashur të këti. O Zot, kërkojmë knajsin tënde, o Allah, se me të vërtet ata cilët e fitun knajsin tënde, fituan këtë jetë edhe një jetën tjetër. E lusë të madhin, Zot, që të na fali në, ti fali prindit tanë, ti fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Inna Allahe ye'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah la ilaha illa Allah muhammad rasulullah